Mirë se u gjeve dhe faleminderit për këtë pritje të jashtëzakonshme. Nga vlora në një takim me qytetarë, Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Edi Rama se jo vetëm që nuk di të qeverisë, por është kthyer në të keqen e Vlorës. Gjatë një takimi elektoral me mbështetjes së opozitës, Basha tha se Rama tallet me qytetarët, ndërsa për 4 vjet sipas tij nuk mbajti asnjë premtim. 4 vjet këtu e bëri lëmsh Vlorën, 4 sezone turistike, 100 milionë euro që kanë shkuar kot. Pse? Sepse Vlora është e pajetueshme për vlonjatët. Lëre më pastaj për qytetarët e për turistët që duan të vinë këtu. Sepse nuk ka dhe nuk ka patur plan për ju. Planin e ka patur vetëm për veten e tij, për një grup pushtetarësh dhe politikanësh, për oligarkët dhe për kriminalët. Timonit pa motor, timon si ata të fëmijëve. Timon lodër që të luaj ai, të luaj kurrizin tuaj, kurrizin e mirëqenies tuaj, kurrizin e varfërisë dhe mjerimit tuaj. Duke shpalosur programin e Republikës së Re për një të nesërme të sigurt, kreu i PD-s së Lulzim Basha riceksoi se do të jetë kryeministri i ekonomisë së shqiptarëve, ndërsa programi i tij është konkret dhe i zbatueshëm. Sipas tij, ky program është i ngjashëm me atë që po implementon Donald Trump. Një plan ekonomik të ngjashëm me atë që ka nxjerr vendet nga kriza. Një plan ekonomik të ngjashëm me atë që po aplikon sot presidenti Trump në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me ulje taksash, me ndihmë për sipërmarrjen për të krijuar vende pune, me investime në infrastrukturën që ndihmon zhvillimin, jo infrastrukturë kot në kot rrushe kumbulla. Jo po si jemi lop, ne thot. Na duan dhe të bukurat. Po t'ja krifesh kur del nga dera, po pse për të krejur po flasim. Po se si jemi lope, se si jemi deli, na duen vende pune për shqiptarët, na duen pensionet larta për shqiptarët, na duhet shëndetësi për shqiptarët. Basha tha se ka mbështetje kombëtare dhe ndërkombëtare dhe ftoi vlonjatët që me 25 qershor të votojnë Partinë Demokratike në numrin 6.